Pra duhen më pak fjalë se sa në frëngishtë për të shprejur ndenjat. Gjua Shqipë është gju i ndë Europiane që qëndronë më vete. Në familjen e gjuve i ndë Europiane ka tri gjutë cilat janë më vete. Greqishtja, Shqipja dhe Armenishtja. Janë gju pa familje, pra njën nga këto tri gju është Shqipja, është gju e vjetër ka më të e për karakteristikat e gjuve gjermanike se sa të atyre latine. Teksti për këtyre nga Shqipja në frengjisht ka gjithmon 2% më shumë fjalë. Sa po e thati ju vetë, por edhe po të përkthesh në anglisht është e njëta gjë, sepse fjalë formimi në Shqip është shumë i letë, si që ndodhë në gjermanishten apo greqishten e vjetër. Do njerë mund të bashkojnë 2-3 fjalë bashkë, pra të kryosht një fjalë të re nisur nga disa fjallë të tjera eksistuese. Ndërsa frengjishti është gjuhë shumë analitike, është e vështirë të bëshkëtë. Shqipja ka gjithashtu një cilë.